Më 18 qeshor të këti viti, u publikuan pamjet e para nga Poliklinika e Specialiteteve në Durrës, Godin e cila ju nënshtrua rekonstruksioni total. Por që pas kësaj date, Poliklinika vazhdon të qëndroj pa shërbim. Nga një vëshkimi bërë gjatë të martës nga Adriane Televizion, rezulton se Poliklinika nuk ka as staf në pun as pajisje dhe si rezultat është pa shërbim që prej qeshorit. Në Godin vjet re se punimet kanë përfunduar, ndërsa askush nuk merr shërbim pasi ende nuk është hapur. Më 9 tetor të vitit të kaluar nisën punimet për rikonstruksionin të rrësor të Godinës dhe tashmë ajo është me kushte dinjitoze si për stafin, ashtu dhe për pacientët. Poliklinika do të ofroj shërbime që lidhen me specialitetet të ndryshme si kardiologi, neurologi, onkologi, ORL, okulistik, si dhe ekzaminime laboratorike ambulatore. Në kuadër të këtij investimi që përfshiu poliklinikën, rëndësia është dhënë krijimit të lehtësirave për të gjithë grupmoshat dhe akses për personat me aftësi të kufizuara. Por, që pasi u bë publik lajmi për përfundimin e punimeve, në poliklinik nuk dihet se kur do të nisë shërbimi. Në këto kushte të gjitha rastet për kontrole paraqiten pra Spitalit Rajonal të Durrësit.